Përshëndetje, po paraqitemi nga fshati Begrac, jemi te familja Islam Luzhës, sot kemi ardhë me dorëzu çelësat e shpisë të re. Islam, urdhno. Faleminderit. E gëzofsh. Tashmo, veç jena në ambientet e brendshme të shpisë Islamit, na po e lona me pamjet se qysh ka qenë vizitën e parë. Qysh je? A je mirë? Qysh po kalon? Është kjo familje e Islam Luzhës, të cilës i erdhi radha të vizitohet. Siç mund të shihet, është rast ku nuk ka nevojë për shumë fjalë. Gjendja shpirtërore, shëndetësore, ekonomike e Islamit pasqyrohet në të folurit e tij. Islam Luzha, fshati Fshati Begrac. Begrac. Shpjetën Islam. Ka pak shumë. Dhe ka përse. Sa anëtarë jeni? Katër. Katër anëtarë. Grunë dhe dy fëmijë. A je tu punu naj sen, a je tu vi naj sen? Jo, për momentin jo. Pse? Si bës, edhe me shnet, s'jam mirë, me jam koni pionon, dhe pak, sa edhe koma, gjelldimin do të me përdorë barna. Një sekundë. E qysh po jetën, a merr naj ndihmë sociale, qysh jetën? Tash e kum një social, me qatë social. A po mun ja del? Ka bash. Ai të thonë që me kry punë, me thonë, s'më kryjnë, po. Emri juj zonjë? Lumnije Luzha. Lumnije. Qysh po jetën? Allah, që shpeshin jam edhe. Çfarë moshe kanë fëmijët? Qika i ka 15 vjetë, djali ban 16 vjetë. 11 vjetë? Djali, po. A po shkojnë në shkollë? Po, të dy në shkollë, jam. A po muni me jau plotësu kërkesë? Jo, vallahi, jo, jo. Mas shumti jam nevoj për një shpi, se dimrit shumë keq këto. Për një shpi, mas shumti për tjerat. Pse dimrit keq? Ftoft? Ftoft edhe ban tym, dimrit shumë tym, s'e ka dhe heq. Katuni ja po ta ngjesin dorën e tra. Në muj ka pa festa në Ramazan që shumë. Një muj ka pa. Islam na kena ardhë me ta bo shpijen, shpi të re, të mirë. Faleminderit. Allah ju shpërbleft, Allah ja dhashtë shëndetin kush ka dhanë Mundësi me na nimu, mas pari shëndetin tani tjerat vijnë mas. Amen. Faleminderit. Kush na ka nimu, Allah shëndetin mas pari. Pi ti e pi kryetarit. Shpia ka me pas krejt senet e reja mrena. Kurgjo s'ka me jau mungu. Këtu ngusht shumë, as po kam ku mi lanë senet, dy soba, ngusht, shumë ngusht. Allah i nimoftë. Amen. B pikë T. 6.000 euro. 6.000 euro. Një pjesë komuna, pjesën tjetër, shoqata lista, publikohet kur bëhet rasti publik për këtë familje. Islam për hajr. Pas, faleminderit. E gëzofsh, për hajr u koftë. Faleminderit shumë. Faleminderit E gëzofsh. Faleminderit. Urime, inshallah. U gëzut, a? U gëzum. Islam? Falloj. Unë e mos u po gëzona për fëmi. Pse? E, e ka shpijën tona mushën ku të rritën punojnë. Po me u gëzu edhe për veti Islam, se kur ti ki kushtet ma mirë, edhe shnetin e ki ma mirë, masanej. Po, po. Islam, burri nuk e ka adet mu dorëzu, as mu pështet për muri, a po sheh që Zoti i madh, shpresat nuk duhet mu hup. Pa prit, pa kujtu, vjen tjetri dhe thot për hajr, po bëhesh me shpi. Faleminderit pi ti e, e pi krejtve kush ka marrë një cent për mua. Zoti e shpërbleftë. Familje shumë meritore. Islamin, Zoti nimoftë, Zoti e shëroftë, e mbi gjitha për hajr koftë, hajde, Islam. Faleminderit, ja. Allah ju rujtë. Brenga më e madhe e tyre, sot do largohet nga kjo familje. Falë donatorëve, kryetarit të komunës dhe shoqatës. Ata pas një kohe të shkurtër do ta gëzojnë shtëpinë e re, me të gjitha kushtet në të. Islam, ndryshim i madh, shpia ku je kon, shpia ku je tash. Po, faleminderit pi Bast Halil, faleminderit edhe pi kryetarit komunës, e pi krejtve, kush e ka dhënë një cent për familjen teme, Zoti e shpërbleft, pa letë e kam edhe për familje edhe për, për çdo sen. Mirë e kam prit. Mirë, krejt e kemi prit. Mirë, po, edhe fëmija. Se sa s'po di shkoj. Vlen ceket se shtëpia është në bashkëpunim me komunën e Kaçanikut, e të cilat kanë participu me shumën prej 10.000 euro, është edhe një donator tjetër që ka dëshiru me ngel anonim, që ka kontribu me shumën prej 6.000 euro, shumën tjetër janë prej donatorëve tjerë shoqatës, e ne me neve sot është zyrtari komunal i komunës Kaçanikut, Besniki, Besnik. Po atëherë jemi në Begrad të komunës së Kaçanikut. Deshta ta falënderoj jetimat e Ballkanit, krye me Hoxhën Halil Kastrati, për bashkëpunimin që kemi pas për ndërtimin e kësaj shtëpie. Allahu i shpërbleftë gjithë ato donatorë. Kështu që veç le ta gëzojnë shtëpinë të familjarët. Na, po ja bëjmë për hajr Islamit, Islam. Faleminderit. Inshallah gëzoni me familje. Faleminderit. Na po e lëna me pamjet e shtëpisë tre, bamirës Zoti ju shpërbleftë.